Përshëndetje fëmi, unë jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fluturues të fëmijëve në YouTube. Mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Cila ngjyrë ndodhet më së larti në ylber? E kuqe? E verdhë? Portokalli? E kaltër? Ngjyra e kuqe ndodhet më së larti në ylber. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video. E për të tjera si kjo, mos harroni regjistroheni në kanalin tonë në YouTube.